Përshëndetje, më qemi këtu së bashkë me bukuroshën shqiptare, tashmë të zgjedhur si Miss Grand Albania 2019, Gjencila Shapa. Mirë se vjen dashur në emisionin tuaj. Faleminderit kryesja ime që jam e ftuar në emisionin tuaj. Atëherë Gjencila, na flet diçka për veten tuaj. Atëherë unë jam Gjencila, jam 23 vjeç, jam nga Tirana dhe tashmë jam zgjedhur profesor shqiptar në Amerikën Latine në Venezuelë. Cilat janë përshëndetjet tuaja për këtë vend? Normalisht, Andra Gjovajzë është ta fitoj, kështu që pse jo, dhe unë t'jem fitoj sa Miss Grand International 2019. Të qalë për mes është punë dhe po të punë, apo të pjesë të shumë? Të shumë Miss nuk ka kohë, sepse e gjithë kohës e zënë me photoshooting, me promovuar Shqipërinë, duke për video, e ftuar në komisione, kështu që do e gjithë kohës e zënë. Qëfar i duhet një vajzë për të qalë Miss? Një vajzë, pikë se pari, vetëbesimi. Po nuk që vetëbesimi, nuk mund të ngarosh as kund. Bukuria lind apo bëhet gjatë rrugës? E bukura lind, sepse të bëhesh gjatë rrugës të quhesh më e bukur. Të jesh e bukur në ditët e sot më është të mos dash më apo një të parë të sus? Mendoj se është i parë të sus. Para po, pas çmimit të misit, je nga smuar nga djemë. Mendoj se pas misi, sepse kush nuk është ai djalë që do ta ketë për shoqë një mis, ose për të dashur, pse jo. Apo ndihesh do njëherë në ndryshuar, pasi që tashmë, mbi kohë ke një kuror, nga rrethi, familja, shoqënia. Për këmë të zëndime e vlerësuar më shumë se herët e tjera. Sa ka ndikuar modelizmit tashmë në jetën tuaj, personale? Të shënu i të misë përveç faktë që më ka dhe në famë, më ka bërë të qënësërojmë nga të dalurat me shëshërin, partit, ose gjyrat që bëmë në femrat. Qëfar e bënë të bukur një femër së pas mendimit të? Së pari një femër bënë të bukur thjeshtësia, qetësia dhe të qenë në vetvete. Nga kush e keni pasur mbështetjen tuaj më të madhe? Nga familja ime, por mami ka qenë ajo që gjithmonë më ka shtyrë më shumë. Tashmë jemi në fund të bisedës dhe pyetja jone e zakonshme është për kënd ishe bërë prosh. Prosh isha bërë vetëm për familjen time. Faleminderit që ishe pjesë e emisionit prosh dhe shumë suksese. Shumë faleminderit.